Lideri i Partisë Demokratike Sali Berisha përshëndeti riaktivizimin e procesit të Berlinit nga kancelari gjerman Olaf Scholz. Në një deklaratë të publikuar në rrjetin social Facebook, kreu i demokratëve shprehet se samiti i Berlinit i jep fund procesit të Ballkanit të Hapur, të cilin e cilëson si projekt përçarës dhe antishqiptar të mbështetur nga Rusët dhe George Soros. Këto arritjet e procesit gjithë përfshirës e Berlinit arkivojnë përfundimisht në të shkuarën projektin përçarës antishqiptar serborus të Ballkanit të Hapur, apo aleancës trilaterale Beograd-Tiran-Shkup të serbo-madhit Vučić, të mbështetur fuqimisht nga Rusët dhe multimiliarderi George Soros. Berisha shkruan se marrëveshjet e firmosura një ditë më parë janë akte me rëndësi për lirinë e qytetarëve. Vetëm një Ballkan i shteteve të barabarta është një rajon që ecën drejt Bashkimit Evropian drejt së ardhmes. Në këtë kontekst, marrëveshjet e djeshme për lëvizjen e lirë me letër njoftime, njohjen e diplomave si dhe kualifikimeve shkencore, janë akte me rëndësi që prekin direkt lirit e qytetarve, bashkëpunimi midis shteteve dhe popojve të rajonit dhe përbëjnë një arritje thelbësore për qytetarët dhe antarët e pakicave kombëtare. Në fund, lideri i demokratëve shprehet se është i vendosur të mbështesë plotësisht procesin e Berlinit, që sipas tij i jep mundësi vendeve të Ballkanit të jenë të barabarta dhe të ecin drejt së ardhmes.